Veriu i Kosovës dhe kërcënimet për shkëputje të një pjese të Bosnjës dhe Hercegovinës janë rreziqet kryesore për sigurinë në Ballkanin Perëndimor. Ndihmës sekretari amerikan i Shtetit për çështjet evropiane dhe euroaziatike James O'Brien u tregua mjaft i drejtë për drejtë në komentet e bërë agjencisë serbe të lajmeve Tanjug. Zyrtari i lartë amerikan theksoi megjithatë se forcat paqëruese të KFOR-it në Kosovë dhe misioni i EUFOR-it në Bosnjë janë të gatshme të pengojnë grupet e vogla lokale që shkaktojnë dhunë. Jam inkurajuar gjithashtu që ka pasur bashkëpunim të mirë me autoritetet serbe dhe me autoritetet e Kosovës në përpjekje për të trajtuar rreziqet e dhunës dhe të rritjes së përplasjeve në veri. Mendoj se me këtë kemi një shans për procesin politik që është dialogu i ndërmjetësuar nga BE-ja, plani evropian i rritjes ekonomike dhe gjëra të tjera për të trajtuar shkaqet e dhunës, u shpreh ai. I pyetur se pse SBA-ja mbështeti një tranzicion të forcës së sigurisë së Kosovës sipas standardeve të NATO-s dhe pse Prishtinës ju lejua të blej dron, kur sipas rezolutës 1244 KFOR-i është e vetmja forcë armatosur e lejuar në Kosovë, O'Brien kujtoi se rezoluta vendosi një proces politik për të diskutuar të ardhmen e vendit. Ai proces çoi në pavarësinë e Kosovës, por Kosova ka të drejtën të mbrojë territorin e saj, theksoi zyrtari amerikan, duke nënvizuar se ajo po e bën këtë në një proces transparent dhe në bashkëpunim të ngushtë me partnerët ndërkombëtar si mënyrë për të siguruar mbrojtjen e vet, por pa kërcënuar fqinjet.